Adubu! Ați cadrez în umbră! Drept la sarge cu Kikavronin! Zdrup! Zdrup pe pur se duc în mlea ket knesit e katumit! Padubur! Zdrup prej mullarit, oj virone! Taksirat i grus te me i nones done! Qeku ki bur për 7 gra! Sikur bull, elhamdirilla! Duabur! Po qka më përstet të bre? Padubur! U bubre kështu! O bum, alem, s-a stres! Padu, bur! Ska, bum, e? Bur, padu! O, tu ka trenu teze, o, gales! Po ly bur, mal mullori! Levre, Allah, hila, se m-sha stres! Levre, atë pun! Pa gjith natën ka nejt pa gjume, ka po nej film! Film të ishtu shumë, ara, po marvash! Edhe të nej, po të nere kjo këtu më martu e me gjith nej bur! He, bre, se... Qire teze, pa nga bu, zdrip është, zdrip është tez, ja, ja, me zdrip. Zdrip se vallohi nga qa pëtëm. Ta gjoj një burë me musteqe, na, na, dhe i mas vesh dhe bre. Nuk du burë me musteqe, nuk du katunar, du burë në dërgëntar. A s'po da mushim syni na katunar, da? S'po du burë shqiptar, fukara, po po du në dërgëntar, me bo se fa. A bërë që s'ka faj? Se djelën të në tri në shkune për Evropë, e i kanë mledhë kretë plokat në Evropë. Edhe, tash këta plesë të Evropës, këta e nërë në Kosovë, po këta e në të meqëm, këta e nërë të me mona i tre. Po qëfar të meqëm, o agales? Një me këta djemë tonë i kanë mërë dhe ploka, po tonë të mësune, me shkullat në orta, me zanonët e me. E këta të hujtë, dhe i kanë mërë zhikët e reja, pa mësuhis, ku që kanë me hjekët i të mësujnë. Shpirti ty në edi. E, lëmi unë për mendë të tua, lëmi. Hajde t'jezi. Zdrypu, zdrypu, se nga që që po tëmë. Valohi, ta gjoj unë e një, që kimo shashtrinës edhe ti vetë. Nuk ju besoj kur, kur që ju besoj pa dalë të lëmë e hashimit. E, zdrypu, zdrypu po është mu. Zdrypu mëri që ku pëtë për jesin djemët. Nga që po tëmë, zdrypu, edhe ti për zgjede vetë, zgjede ti, vetë në gjithja. Vesh kimi anë gjithë, i ju atë është. Nuk do burë shqiptar, për do burë ndërkomtar! Zdryp! Zdryp, teza, jam zdryp! Qëri mërë vetë që sërdën milicija ndërkomtare, dhe të që ata në ashtin, hapsin, hapsin ashtin, që valohi mas parë të shtin ty! Do burë! Ullë shëra! Ullë! Ullë shëra! Ullë shëra! Ullë! Ullë shëra! Ullë shëra! Ullë! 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 Ulla, ida, ulu, oh, ulu sira, ulu sira, sira, ulu, sulu. Bravo. Hello, everybody. What's happened? And the lage? Dobur! Skapo bon, vaki katuli. Maza ma kes me japanes. Qëra ku më ka me teza në mojët mullorit, nuk do me shdry, po është vesh me mëllë. Oh, teza. Apo ka thonë ti mu, what is bad? Pa do bërë! Mare, ju po shkelni drejtate grunit, unë e po shti haps, u një zgjera! Gruni ka dhe shumura. Gjesitësan, tell me, sapur, 1, 2, 3, pletpur, u një zgjera, u një zgjera! Jo, jo, nuk du bura shqiptar, po du bërë ndërkomtar! Qesi dhe san, une po fluturoj, malageri, shotokan, jo, ujo sëra, ujo, ujo sira, ujo sira sira nuk nër, o, qini, ujo këgjono, ujo, ujo sëra, ujo sira, ujo, ujo sira, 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 Urat! Ija! Urata! Yolokwa! Ulo! Oya sina! Jezide-san! Une po lyp gruja! Ti po lyp buri! Une po mar! Bashk, bashk! Haya! Uut! Oya! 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 Oya!
Ulo! Ulo! Uqa! Këdalja për nësë, matranove, të jesën bre? Këdalja, nuk është gjonë gjonë! Pa e është pul bre, butër! Asaj duhet mi afru me thonë pul, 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 të kull, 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 pul, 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 a pro! A di shka letë? Po më duke që kjo teza ju të spidëke japantë. A di shka? A të bona bre rapë? Bonë për poshtë, zotin! Ua, lo, hile venë, që! Ua, kje dhe... Upa, që, ku e këm kapuqin! Se unë e isin kapuqaj këm me veti, leco! Po, po... Upa, që, up! Po, va... Që, va, lo, se unë e... Jëmë konë një, dy mujt dit në Arabi, e këm pas... Se unë i farë kursi për Arabishte... Po, a? Ka pa këm pas luftu, lec! A po, mërë vesh? Me ko? Këm luftu atë në Irak, në Iran, po ne i se më sëtë... Qërëm, lec! Që, Arab në venë. قول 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 أولي ما وكرب للاب قولوا باني ولا تلاب هب هدف يسكو بيرا تيزن هدف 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 نار والله هاد بيرا هو أخيرا يدون لفوق ولكن أنا وهبب قولوا بي قول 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 بي ولا بالك ولا وبالي ودوال قيلوا لاي او اي اول حبيب وكلوات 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 جزيدة كيو شيك بلاد عربيش جيتون اكون اوفتن ستون دوكوتن كوكو نو نو كيو مش عشتريس اي بوصن بلاي بو اي كو كيرن شتات متر me فتيرا مو وو وو كوكو كيني اپو برسيوت سي هورمه هورمه ما دوين عربيه هو Hadë të njëftoj tjesë, qërë tjesë, që kjo saj shëjiku El Ham Uhufu El Hajabir Murat, kë? El Hamdërila. Ja. Pjallë, pjallë. Që? Me uke welle habi, welle weke në me uile ue, me ki u el hala, بكي ولوبا ولا بي ولا كي ولي ولا بي ولي وهبا باهي لولو وهذي وهلا بلا با ولي باهي وها ولي قطعت بس تني ما كاكا بطل بس فات ناموزي كي جوت بره سو ما شكرت كيو كون غاوت 7 كيلومتر بطل الله يترو بس كرتو رازم زيشتو هان لات ها Teze e ju të pëtëke një burë të Evropës, bëco. Hadë bre ti mu zboj gojle. Ja, gjojnë bre një Gjermon. Eva lohe, Gjermon ty bënd të gëzirë, leco. Gjojna, gjojna. Po ku du me gjithë Gjermon, mi të saj kubile, lec? Qerasim, para s'y ve kam. Kush, una? E. A, ja, lec, ja. Pasha zote nuk muj mu bo Gjermon kërës. Me lypen, mu bo në e fa njeri i egrë, ta frikës atje, do varfiseve bungu, a, ne kënej muj, Gjermon kërës. Le, bre, rasim, le. Këshore, unë e ty ku më të bo të mund Gjermon, si shultë. Sa ke punut në Gjermoni, bre? Prej mas lufte, lec. Prej që i ku me romë Gjermoni, te këti e thëqina përzuni Gjermoni, kënjena, që që kaqë. 3-4 vjetë, asë nuk e di sobi bje letë. Jo, bre, asim, valohen ka që pëtëm, këmë të bua Gjermon që ki më kësha shtriz vetë, he që mas poj që të njere, kjo së dhvynë, gjo së dhvynë kjo, ka që pëtëm, ta shtu në reja që në flëkt, të kam bo, bre, flëksik, qërë mi dhe të matë gjove, qërë, ta. Kështë të kipra pak, ti vetë, bre, ti vetë, bre, ti vetë duhës me konë, i di shumë, bre, tu, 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 qërë, qërë, si kur me gjellë, qërë, vetë pak, skumë, Qara lasëm, që e tash bëjë Gjermon? E, qashtu, e nga tash. Mirë, a di ti me volë hitë Gjermanisht bre? Qish nuk di, më më vetë ti ownership u ta kthej në vend Gjermanisht. Bravo, qashtu lasëm, e që është thujnë pro Gjermanisht? Hajde me muqit u. E thujnë, komen zihiren. E, komen zihiren me muqit, hadishtu, hadishtu. Nalu. Nalu, heqe këto më bre, heqe bre këto më. Më bo Gjerman nuk o bash, ka lajra, nuk o, tepë në krevotën tem, kuku, aja ti e se jam mësë krevote, e që shpirti. Moje, qështu, se, qështu, e, ku kështë shirin, qëtë, ka dole, qështu. Shumë mirë, nalo, e, valo, e, qëtash je Gjerman, e, qërë, rafim, qështu e në Gjermanisht, hajde që atje me mua? E, Gjermanisht, hajde që atje më thujnë kështu. Qëre, une shkoj atje, e? Edhe tani të bëj ty, komenzihire. Shumir, veç mu mos ma bu komenzihire, po tezës teme. Hajde, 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 bëse kalla jashtë.
Meine Liebe, ich liebe dich, meine Schatze, ich vergufen, ich arbeiten, das nie schlufusen. Oh, Schatze, Liebe, ich vermachten, vergufen, schlufen. Gitti, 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 gitti. Liebe, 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 Liebe. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Du, na, Voga. Që ta pruna Gjermonin, kjo është kjo për leskavat, ati nukës, që e nëjë kabil. Qëre, ta gjitha, që s'fa Gjermoni është. Kjo hasë Gjermon, hajde tese, hajde libeti se mirë tash, shtrëngohet thejun. Shtrëngohet, libeti se, libeti se. Ja, qashtu. Hajde për hajde. Naj, naj tute, naj tute, hajde, hajde, naj tute, naj, naj, naj. Naj. Terroristen? Naj, vre, shfar terroristen. Albanishe, adete, njaj, njaj, jo më të tjeze, hyn të imrana mu, a përshë, kur më në mëllorës kime hibë, që ta kime kënozë, hyn menat, hyn këtë, hajde, ej, merë një stupësat, e hajde, hajde, të martojnë Gjermonin, Shulcin. Hajde, erë një kohët, hajde. Nein, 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 nein! Victoria, Victoria! Kadar, nein! Da, gut, gut, gut. Ja, ja, gut. Schnell stumpt. Schnell. Soll po ma mit der Wunden? Was? Das ist ein albanischer Adet. Ja, ma stumpt po ma mit den Wand. Ma Adet, apo? Ma Adet. Ja. Pas hal ja bon. Pas vor du mir wo po. Alle. Das ist Wunden. Nein, nein! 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 Adet, Adet. Liebe Schatze! Meine Schatze, liebe! Meine Schatze! Komm da, komm da, komm da! Ah, Schatze, liebe! Liebe! Klingt so schon, oder? Kuku! Kuku, man ist das Burin! Kuku, per Moment, habe ich! Pe tu te ko?